Horoskopi mujor për muajin maj 2022. Parashikimi për majin 2022. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publi Alp duke bërë subscribe. Luani, nëse e ndiqni astrologjinë e dini se eklipsat ndikojnë në disa nga temat më të rëndësishme të vitit. Andaj edhe ne po fokusohemi shumë në këtë video, sidomos në shenjën e ujit, por dhe në Luan, sepse në datën 5 maj ka për të qenë eklipsi i parë në shenjën shigjetarit, ku ka një përzierje me Luanin dhe ka për të qenë i përsosur me shenjën tuaj. Ka të ngjarë që të keni një kulm të rëndësishëm sa i takon dashurisë dhe në marrjen e një vendime. Eklipsat tentojnë të mos lejojnë një zonë gri që duan një përgjigje të saktë, bardh apo zi. Gjithsesi, po kështu do të mund të vendosni nëse do bëni një fëmijë apo të ndihmoni një person të rëndësishëm. Eklipsi i dytë ka për të qenë në 21 maj në shenjën e Gafores, ku Gafori është më favorizuara, por dhe ju keni për të qenë përsëri të lumtur nga mbledhja e parave dhe do të jeni të përparuar nga ana e qëllimit. Afërdita ka për të ndikuar që të shfaqni më lehtësi në talent. Nëse jeni në një biznes me një partner, do të lejoni që partneri të marrë disa vendime financiare, ose do të keni dëshirën që ta ndryshoni një sistem. Merrni një rol prezent dhe aktiv dhe do të keni ndihmë dhe duhet ta kërkoni më shumë atë. Mjafton që një studim i shkurtër të bëjë që të kuptoni gjithçka që nevojitet.